Përshëndetje. Mirë se erdhët përsëri në kanalin tim në YouTube. Sot kam një mysafire që është Sidi. Edhe sot kemi menduar që të bëj një video pak a shumë funny, do japim dënime njëra tjetrës. Edhe besoj që do jetë shumë interesante. Prita të jetë nëse kemi zënë kugan. Besoj që do jetë shumë interesante. Shpresoj që t'i bëj. Unë do i bëj. Unë i bëj gjithmonë. Shpresoj që do i bësh dhe ti. Unë do i bëj, okej, do i bëj. Kemi dalë në makinë, çdo që të bëhet brenda makinës, jo që të dalim nga makina. Ja, gjithçka do jetë. Dënimet e mia i kam shkruar në telefon, se ndaj në mend, kam memoria të shkurtër. Gjithashtu. Kështu që do presim sa të dalim në një vend domethënë që ka njerëz, se këtu jemi pak si me trafik. Po, që të bëhet akoma më arktuse dhe më fani. Për Lolën sidomos. Edhe do vetëm unë respektoj mysafirën time dhe do ja lej asaj dënimin që do jap e para. Wow, do ma japësh mua. Privilegjin që të vazhdoj e para, Po, domethënë. po. E respektoj. Wow, faleminderit. Okej. Dënimi i parë. Në fakt ishte i lidhur me këtë pjesë. Po. Por që e dua ku të ketë më shumë njerëz. Do dhe më interesante. E që të bëj unë tani? Do hapësh ato gjamën e dritarës edhe do vërtasësh. Që të them? Do thuash, hajde në marr pimi kafe. Hajde marr A ju pimi më për kafe? Hajde për kafe. Okej, dhe e bëj diku që ka njerëz. Po. Do e bësh? Dhe fesh kamerën pak shtu që të duken dera dhe Hajde, O Gonca, a ju për kafe moj? Hajde më për kafe, hajde! E bëra, Bravo. Me sigur se do ma fusi kjo mua, ke qfarë të një? Kush ka fusi me? E bëri, bravo. E bëra. Edhe e bëra lagjën time që nëse kur të më shohë ajo Gocë, që ne halti dje, jo më fal. Ska gjë, ishte thjesht një dënim. Ishte një dënim ti the? Kështu që Atëherë, mirë atëherë unë e kam radhë, Unë jam shumë e qetë, më ta bëj. je që t'jetë sikur që do i bësh të gjitha dënimet që unë do t'i jap. Okej. Shumë e sigurt, ha? Shpresoj. S'do më jap mua. Okej. Dënimi i parë është ndalosh dikën në rrugë, të ndal makinën, e të i thosh më fal, a je për turët se dhe një vend edhe unë mbush, ikam. Po. Ku ta shofësh të arsysh me aki këto këtu, që më kthej kamerën andej? Kthej kamerën andej? Kthej kamerën andej? Okej, mund të vazhdosh të hapë gjami? Vazhdo se ju bëra trafik. Kush është për durës edhe një vend ka dhe unë bush. Oh my god! Ta shumë i bëj. Jam shumë e qetë, ku së përme. Imagjinoj që makina ime sa veta do marri. I merë dhe ty, i merë, pra. Atëherë. Kujt, kam të kashë në atë. Dënimi rrallës për Lolitën është. Do e bësh, a? Dani, s'kemi që më po, dhe bëjë. Më tuaj e tashu. Do dalësh, do nxjerrësh kokën nga dritare. Se tani kaq mundësi kemi, apo jo, me që nësemi edhe në makinë. Edhe do prit, duhet që sa më shumë njerëz. Me që aty kishte shumë njerëz. Po, edhe që të bëjo? Edhe do të zira që do të qeshësh kokë shumë si pa lidhje. Po së m'vje me qesh. Po duhet qeshësh. Nuk m'vje me qesh si që Qeshësh, po, sigurisht. Ku ka më shumë njerëz. ku gjejmë njerëz, nuk ka njerëz. Qish ka të dëgjatët të tjetë, si plaqe? Jo, zemër, jo dy, unë aty ishin 20 kur e bëra unë. Po nuk kam më stacion. Ha, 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 sa përqesh ishte o sot!
pra ta që të mendur. Se të ta bëja këtë pikë në laqën tonë. Sepse doje ta. Ne mund shkoni dhe një laqë tjetër, domethënë. Që mos na mbajnë më. Me qëmë se jemi këtu mund të vazhdosh dhe mund Ja, shka unë, e bëra të njimi, e bëra. Por nuk ishte shumë i gjatë gjithsesi. Tani, që të qeshen, ha, jo. Ja, tani do marrim për të njimi, e do të jap njimi tjetër. Okej, se kështu përfunduam neve në. Ja se këtu, në kino studio. Kino studio jemi, nuk kemi lokë. Okej. Njimi tjetër është që të ndalë ke karburanti edhe të i fusësh 500 lek benzinë. Ke 500 lek që më e t'ja punë? Nuk e di. Ja. Seriozisht e ke? Po. Si të foto me 500 lek. Po du të marrësh me foto mu. Atë. Do të dalëm apo Do ndalë, të them kështu nga dritare. Nga dritare dhe pa. Pa tjetër. Si kaluat? Një. 500 lek lutem. 500 lek benzinë. Sa? 500. 500. Do jetë si pikniza shumë pështë. Sa shumë vënu dhe 5 vjetë ku i ka me? I ka fut 5.1. Hajde. Ka gjë më se vrisemi në sa të të rekordin e Sazan Gurit 700. Stories në do të video. E hoqë kjo goca pa dashje. Po, sepse O emocionu shumë nga benzinë 500 lek. Tani është prada jote. Tani është falla ime. Po, të ngrenë gjamat në këta. Prit që të mos jemi në rrezik. Apo do e bësh këto me që këndalur? Ku të duash ti, nuk e di që dënimi është? Unë e di që sot tipësim, nuk e qenë shumë mirë. Po, nuk kam qenë pak mirë, kam qenë me grip, temperaturë, ese. E di që të pëlqen shumë, por do e pish pa ndalu fare. My God! Dhe me thënë Coca-Cola të bën mirë për shëndetin, a? Po, të bën mirë, ka shumë aciditet, të jep shumë energji. Unë pa tjetër që ta ndaloj t'i ku. Në fakt, se... Mund të dhe t'i bine një, unë i ta pus në i makinë. Do ishte mirë. Me pusë, po. Do me thëmë, po në që fësun se pi... Du ta pish me pa tjetër, me pa tjetër. Me eks. Gjithën, pa ndalim. Ti vetëm ta mendosh që s'jam mirë, nuk që të bëj. Shpirti. Hajde. Më të bitat për shumë. Këtë merë nga që jam smur, nuk mundem. Të lutem. Pje tani. Nëse dënimi nuk kryet deri në fund, nuk quhet se është kryer. Kështu që apo jo. Unë nuk kam hangër sot. Do ta pish. Të lutem. Do ta pish. Mjek në dënim tjetër? Jo. Për zotin nuk e pi dot se e kam stomakun bosh. Nuk e di unë çfarë ke. Hajde. Unë do e pi më vonë, kesh sigur. Po më vonë e di unë se është e preferuar jote, po do ta pish tani. Unë prandaj të dash tërësisht e preferuar jote.
Nuk munda ma, e kam që gati dhe në fund. Nuk munda ma. Quhet i kryer kjo? Po, quhet se... Ja quaj? Vete tha që jam e smuru. A ja quajmë? Po, po. Nuk është pyrë as gjysma të paktë. Quhet, tani quhet. Tani kemi të dy dënimet, një dënim ti dhe një dënim të ta japun. Megjithatë Edhe tek ta e mbyllim? lëm për gjysa. Sepse unë jam smur dhe nuk mund ta vazhdoj më shumë. Okej, dënimi është i imi. I imi. Si kalove? Atëre, ose ti 2% këndosh? Apo ma bën një gjirë? 2% të këndosh. Oh, të lutem ti e di që s'jam mirë me zërë, për zot. A e po tani... Ka ditë që nuk jam shumë okay. Okej, do ndalesh dikë në rrugë, a ndryshon dënimin, nuk është problem. Edhe do i thuash që unë sot më duket që ka e bukur, ku është rruga me kam plazh. Dhe ndaj në rrugë. Po, ja, kemi shumë me këtë rruga. Da. Ja, kemi. Në fakt... Më falë. Kule pak të lutem. Sot duket koha shumë e bukur. Ku është rruga për shkuar në plazh luta? Për shkuar në plazh. Ska plazh këtej? Po ndonjë rrugë. Këtej poshtë, rrosh, faleminderit. Po, të vras. O, zot i man! O, zot! Okej, do japësh një dënim të mua i fundit edhe Luar dikë, edhe do i kërkosh borç. borç. Oh my god! S'ka rëndësi shumë. Mjafton të kërkosh borxhe. Vjen tek shumë se e orti. Dhe me rast. E pra. Dhe të marrë të morë, pja të marrë. Ja, do ndalosh në apo ta Nga në tjetër, në ndekën. O gjeqi si e kalove? A më s'ke 200 lek për mi dhëm? 200 lek. 200 lekë vjetra? Po. Ka mos ja fut kodë. E më qërë, po kjo më ka thënë dënim. Të reja po të vjetra i dhe? Vjetra, mo, vjetra, 200 lek. Dhe nga burën si kjedan. Ska gjë dhe treja për patë. Ha? Ka për mira jo? Mirë ka. Sa duaj? 200 lek dua, s'dua më shumë. Dale. Në shiko. Pas e pish. I pas ti bëjt të mdhaja, po. Nëse e ka. Po 300 dhe bëjnë punë. Ha? Ska gjë. Nuk ka gjë. Ja, ska gjë. Mërë 300. Faleminderit. Faleminderit. Në do të fen me të? Dhe kërkoj të lej tjetër 300 lek, ti Po me bëjt nga pëzije. I hedhe 500 lek më Ja, po. E mos ja fut kodë. Dhe, kësha në këtë. Faleminderit. Nese, iku. Kalon Në shumë. rrugë, sa? Po, po. Të parit. O, zot! Ishte të mërshme. Kjo ishte më e bukur nga Po gjithë. da i s'kishtë qenë burë tamam, po edhe 3000 lek tamam. E pra e thash, as 200 lek treja nuk t'i dha. Okej. Shpresoj që të ketë pëlqyer shumë video. Edhe në komentet tuaja poshtë. Dhe në qëse u pëlqej që të bëj video prapë me kolca, komentoni poshtë. Dhe mos harroni të bëni subscribe. I love you.